Sot patëm vlerën e kryesis dhe po hym në muajt e fundit të legislaturës së Kuvendit të Republikës së Kosovës. Pra me përfundimin e vitit kalendarik do të përfundoj edhe legislatura e radhës e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Kjo legislaturë me këtë qeveri dhe qeverisje mund të konsiderohet si qeverisja me dobët në historinë e Kosovës. Në aspektin e vendimarës, në aspektin e ndërtimit të konsensusit politik dhe në aspektin e përfasimit institucional të Kosovës. Është karakterizuar me një tendencë fillestare të kapjes institucioneve, pastaj me shkelje të vazhdueshme dhe të përsëritura të kushtetutës nga ana e qeverisë, dhe me tendenca të vazhdueshme për paaftësimin e vendimarrjes së kuvendit në aspektin e mbikëqyrjes parlamentare. Pra, mund themi se në aspektin e fuzhimtarisë vet, si rezultat i dominimit nga lëvizja e vendosjes dhe i angazhimit të qeverisë së Albin Kurtit, të gjitha shtyllat e kuvendit të Republikës së Kosovës janë paaftësuar në funksionin e tyre. Si në funksionin përzgjedhës, si në funksionin ligjvënës, si në funksionin mbikëqyrës dhe në funksionin hetues. Pra, për këtë çardhje, se 4 vitet e parlamentarizmit në udhëheqjen e vetëvendosjes janë 4 vitet më të dështuara fatkesisht për Kosovën. Dhe sot Kosova, si rezultat i kësaj qeverisje, gjendet në një situatë të sanksioneve ndërkombëtare dhe me një qeveri e cila asë nuk e ka idejën e qeverisjes. Qeverisja atyre bazohet mbi idejët e populizmit dhe jo mbi idejët e qeverisjes efektive dhe demokratike. Prandaj, këto 3 muaj gjysë që kam betur deri në fund të kësa legislature, ne do të angazhohemi që ti bindim qytetarët e Kosovës për atë që ka ndodhur në këto 4 vitet e fundit dhe po ashtu t'ju ofrojmë atyre platformën dhe ide tona për 4 vitet tashme. Kjo është një periudhë e rëndësishme, e cila fillon nga sot dhe vazhdon deri me 31 dhjetor. Me 31 dhjetor, apo ndo një ditë me herët, do t'jetë dita e fundit e kësaj legislature dhe pastaj do t'i kthehemi qytetarëve për kërkuar votbesimin e tyre. Kjo është ajo që na pret këto ditë, prandaj do luftu para jush, që ne primit jush, që drejtohemi dhe sotarët Kosovës për ato që ka na presin ditë në vazhdim. Faleminderit. A keni ndaj pytje? S'keni, faleminderit shumë.